dit e nxeta ikën, e pra vinë dit e ftota, e këna më njësë më vesh pak ma trasht, ashtë se që shtë të shtë dhe kua. Edhe hitet e verës ka një, po tash na këna mizet hitet në rrugë, këna mizet njerës që jam vetë hit, që kallëzujmë për vetën se kam problem, në hit për thëmë kuptimin që nuk i kam problemin për për kamerës edhe me në kallëzujmë se kush janë të qabujnë, edhe me qamiren edhe gjithë qka tjetër. Ikim në qytetin e Prishtinës, për kësa jere. Djema, a bën me a bodo pyqe, nashta se keni problem. Përshëndetje. Përshëndetje, vendjene? Malishejës. Prej Malishejës. Keni orën Prishtin për qatë në vikend? Po, për vikend. Shumë mirë. Jeni në shok apo? Jena shok. Shumë mirë. Me qa mirë rënin përgjithsia? Muna me dit, e kena një historie një kofë velopin, zdje nëse e për cilëne është kushi. Kalzojnë njërës për vete, folin që ka bojnë me qa mirë. Kushin edhe kaso vete keni? Unë jam Slerim Beholli, kom 17. Mirë. 17. Unë jam Diamant Redini, kam 21 vjetë. Shumë mirë. E një ardhë për qefën Prishtinësët edhe me qa mirë në përkënë? Unë jam student për Universitetin e Prishtinës, jam studia gjuhën angleze, jam vitin e tretë. A ke zgjedh këtë fakultet për qef? A të pëlqen gjuhë angleze? Po, masi është edhe gjuhë që i flitet, gjuhë ndërkombëtare, është edhe nevojshme edhe për... E ki plan të nardhëmën me u thu dëvene, mi po dëvene tira e ashtu su? Kësmet shpresojmë tashë me shrolla me liberalizimin e vizave nëse bonë Kosovë, në afron kushtet dhe mundësi matreja. Veç përna thunë që këmë nga bu liberalizimi, a këmë nga bu për një me? Halloj, nuk di. Ti përna bujnë qefin? Po, më do këtë qefin, do im nga bu se ja sët, ja nesër, ja sët, ja nesër. Sët, ja nesër, në shkë imre dy prit liberalizimin. Kësmet shpresojmë për matë miren edhe... Kallëzëm, që e pëllëqen Prishtina masë shumë të kërë dhe? Prishtina, si kryshtetit e Kosovës, konë spojnë njëri një shumë mirë dhe është një ndër qytetit ma zhvillume në Kosovë. Na pëllëqen shumë vendi këtu se tashë si student, më ka rolle shëqnia këtu edhe qyteti bukur. A je single, a je martum? Jam single për momentin. A, tash kallëzëm a vjen edhe me gjithë nusën, nashtë asë ditë edhe naj nusën me gjithë. Fotin nuk i dijet nëse në lidhë. Nëse u shkru këtë. Nëse u shkru këtë, kusmet, po, pëse ju. Pëse ju. Kallëzëm, qa bënin Malishejës, diçka kjo shokë i zdi pëse i ki, pëse përën me neve që të? Unë një kërjam i Malishejës. Veç kjo shokë, të të vendit? Jam i komunës Vitisë. Mirë, a ko diçka në Vitisë që ju pëlqen juve që nuk e këni për Vitisë, shëshnija ose qka? Po, tash, unë jam i Vitisë është Vetlindja atë është, që nasë qena prej Vetlindje, nga prej Vitije, edhe atë është rrethi ma shumë qena lidhë, edhe normal, nuk është si në Prishtinë, në qëtetë ma e madhë me mundësi ma të mloja, po atë është mirë që e kam rrethin e shkollën e ade, ato. Njështë të afert. Ti ka zëmë Malishejës, që a bënë edhe për Prishtinë, a ti kësaj veç ka orët për qefë, fakultet alosë rezistru? Jo. A i kim plan më rezistru fakultet? Po. Ku në qëfar drejtime? Drejtime në anglesht. Edhe ti anglesht, ta? Edhe ti më shëtit botën. Po. Isha allat për në liberalizojnë që edhe ti roki farë më abete. Ka zëmë Malishejës, që ka bënë edhe që atë pëlqenë masë shumë të në Prishtinë, të kur djenë këto? Malishejë në Prishtinë që shtot dalë qëtit në... Në gjithë një nusë dhe të, mu bëgati. A më zë ke gjithë të kjo majeri në ashtaj ka majerët? Ja, ja, alenje. Okej, super. Me qa mirë është përgjithësia dhe... Apo më kalëzëni? Jo. Qëfar ondre e keni posë në ashtaj kërë në konë më fëmija? Dhe di si këtë e kena posë ka një ondre kështët. Nej, se supermena më bëgjë në posë. Po naj sanë ma interesant, naj profesion kësht që nuk është edhe fërte logikshme të ashtë për neve, se thujmë kohu që a kena menu. Po, diçka special jo, kështu, si thmi kena po shumë dëshira, e na ka ndryshu prej vitit në vetë, të rritë të ndryshu, veç. Por, me qa, kështu këm pos me futbol, si futbol e këm pos ondër, me mri, po... E ke lonë? E këm lonë, edhe diçka ma special jo, që si ondër atë thmive ma shumë, jo, diçka ma shumë. Na jo ndër? Qështu të onë futbolin e do shumë, kom pas qef futbolist më bërë. Edhe tash e ke lanë gjysë ato? E kom lanë gjysë, kom vazhdo shkullën. Kushtet në Kosovë nuk janë që të ofruën, apë edhe mundësi për me mri diçka që me pas najtarë me matë mirë, veç një jashtë vendit. A ju ka ndodhe nëse në qëtëdesh me kërinonë në Prishtinë? Për shambull, ju ka vetë nëjë kushtë diçka s'ke një ditë me a shpegu, ose në qafë
dione diçka, ju kanë gucë najkush, ju kanë gucë najkush në Prishtinë. Probleme përveç orientimit, se fillon të çokon çash do dashkë me pyet, a din auto që ke ndryshe se na. Tash se keni më problem. Ja, tash ju, tash 2 vjet këtu jam, i kumsu këtu rrugë në vendet, a dhe jam. Përgjithësi mirë. Përgjithësi super. E un po ju falenderoj shumë, s'më marr koma shumë. Okej, falenderoj juve, inshallah fillon liberalizojnë vizat, inshallah. Ju ardhmë me. Ne poshtë bëni foto të çtetë një burr, ne a bëjmë bashkë. E bëjmë rreth se problem. Veç vetëm mos kishin veç vetëm po vetëm pa mua. Hajde në snap të bëjmë atë. A keni snap? Ku? A vi përdorni këto rrjete sociale? Po i përdorum. Hajde që na rrodhë të del ashtu. A nice na dol. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë. Kalofsh mirë. Tum dishimi. Ë, ikim. Përshëndetje, po du me të pyet ty, është një kuadër kush je? Flasim me njerëz edhe na tregojnë kush janë, çka bojnë edhe me çka mirën. Por çka që po më duket pasen e paske bicikletën, bicikletë apo? Mirë. Arber Berisha më duket se jam. Po, Arber Berisha. Arber, a mundesh na tregu më shumë rreth vetes, çka bën, ku jeton edhe me çka merresh më shumë ti në këtë mosh të rinis si ti nxjerr? Jetoj në Prishtinë, më shumë të mirë na me ciklizëm. Sport ekstrem, ma shumë t'im pëlqen ciklizme. Dhe me thonë, ka njerë edhe rezikon, dhe me reziku. Po. A është vështirë me konë ciklist në Prishtinë? Jo, së bashtirë. Po, a ka rezik po me ndaj pi vetura, pi... Po, reziko se kërkësh nuk t'jep, asë për parësi, asë kërgjë. Mirë. Përveç ciklizmet, merësh edhe shkën shkollë me siguri. A ki shumë shokë që merë me ciklizem që dilni bashkë, na i grupë kështë? Po. Ko, është me të bë Prishtina, janë rrath një 10-15 veta. Dilni çdo ditë apo çu shekeni kët? Çu shekeni kët pjesën e orarit? Saktoni. Një 3-4 veta dolim çdo ditë. E tjerë gjithë kurt mund. Mirë, tregom a keni ndonjëherë gara që shtyheni për shembull për kët pjesën ekstreme? Cilat hinte kë pjesa ekstreme? Me çumën e rrut, çka, cilat janë ato pjesa? Janë me çumën e rrut, me bu stile me, jenë do bicikla tjera që mën me bu stile me tu mas shumë të, është bashkë për street, për stile. Okej, okay, ku e keni atë pjesën në mdukët të kë trekonë? Të kë trekonë që edhe qëtu. Edhe qëtu. Cëla është ma adekuat e kështu që mundi mu mjerë ma shumë edhe me qef, me ciklizëm edhe me bicikla? Unë përvejti veç rrugës e ata tjertë mund edhe këtu edhe atje. Dorëzat pëse givnu, në sërdzosh? Jo, janë për mos më ta vro durën këtë ku të kap zhollonin, edhe normal për kur të rrezohesh edhe tash dimër ja kanë nis më ftofua. Mirë, okay, kallzam ka guma dimër si për kera ju? Ko të molit, po më nësh më përdor edhe dimër. Edhe dimër, ti e vozit biciklën edhe dimërt apo veç verës? Vitin e kaluam sa kom përdor, a mos e vjet kom vendosur më përdor. Shumë mirë. A ke pas në një aksident të vogël ose diçka që tuk je rrezikuar në Prishtinë? Po. Kur para sove? Para një 2-3 vjetë kam shkuar këtu. Do të thonë me dikon në rrugë apo dikon ku ka njerëz? Jo, dikon ku ka njerëz. Çto dikon apo te trekonçi? Te nga trekonçi çotë. A ne po shpresoj me pas sa më mirë kushtet si ciklist edhe me më avancu edhe Prishtina sa i përket kësaj pjese edhe po të falenderoj shumë. Kalofsh mirë shumë ditën e mi. Tum tum. We'll be right back.
dhe mua. Za ahne fushan juri idzen bana meshti za vane fushan juri se sunde te poyata o har din pashan e kazano bela ya har din pashan e kazano bela ya Në porën e kanë të zonë të gjaja. E të nëma shumë Ronaldo në Messi. Si galonim Prishtinë? Mirë, shumë mirë. Keni ardhur për çfarë? Po. Nga cilë vend keni ardhur? Nga Vlora. Nga Vlora. Po nga Vlora. Me emër dhe mbi emër si jeni? Angela Grëmbi. Angela Grëmbi. Arviola Banaj. Shumë i kanë emrat e mirë bre vëllain. Edhe na jo që i kemi të keq, po i keni pak më të veçantë. Mirë, për çfarë keni ardhur në Prishtinë? Thjesht për ta vizituar, për ta parë, s'kishim qenë asnjëherë edhe. Është hera e parë. Kishim dëshirë të vinim, po, hera e parë. Mirë, keni ardhur sot mëngjes herët? Mbrëmdark. Mbrëmdark. Edhe çu shpëjë dogë deri tash, e di se kena pak më ftohtë se ju. Shumë mirë, po, shumë ftohtë se ne, nuk ishim përgatitur për kaq shumë ftohtë. Po gjithsesi shumë mirë, po kënaqemi, po shëtisim. Po ti çfarë do të bëj? Gjithashtu, është vend shumë i qetë, njerëz shumë të mirë. Po kënaqemi vërtet. Do të thonë ju kena prit mirë kësaj here, është hera por keni marrë. Deri tani po, po sigurisht që po. Çfarë pëlqen më shumë ti na është ndonjë pjesë e shtetit që ne kemi? Se di vetëm shëtitorin kemi shumë diku këtu sepse nuk po orientohemi dot shumë mirë, duke qenë se nuk e njohim vendin. Mirë, që tashën e kumja hazu, kejt me hort, ku është, që është të kështë, që jo me mujtë edhe mi vizitu dhe vane. Oke, fem dirë që kënë orë për Shqipnisë, fola Shqipnisë, Shkodrës dhe kejt Shqiptarëve. Fem dirë shumë.